Padije gjyqtarëve ndaj vettingut, statusi dhe organeve të drejtësisë depozituar në gjykatën kushtetuese, pas politikës kundërshtohet edhe nga avokatët. Në një intervistë për Report TV, kreu i avokatëve të penalist, njëherësi kandidat për Këshillin e Lartë Gjyqësor, Semir Visha, shprehet se kjo padi vjen në një moment të papërshtatshëm, pasi vendi është në fushatë elektorale dhe vettingu është miratuar me dakordsi nga forcat politike. Nuk është situata normale që një kërkesë e tillë të drejtohet gjykatës kushtetuese, sidomos për ligjin për vettingun, i cili aktualisht ka gjetur dakordsinë e të gjitha forcave politike. Jemi në një moment ku Shqipëria ndodhet në prag fushate dhe aktualisht kjo e bën që kjo kërkesë të kalojë përtej anës profesionale, duke kaluar dhe politikisht. I pyetur për ecurinë e vettingut, Visha shprehet se ai është një proces që tashmë s'mund të ndalet dhe çdo kush duhet i nështrohet. Vettingu është i pashmangshëm, do të ndodhi. Domethënë, çfarë është vlerësimi nëpërmjet institucionit të vettingut të tre momenteve për cilën ligji vettingut ka si gjyqtar dhe prokurorët, kjo do të ndodhi dhe nuk mundi shmanget. Nuk mund të bëhet asnjë kërkesë për gjykatë kushtetuese pasi ky ligj është i pashmangshëm. Të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët e Republikës së Kipris do t'i nështrohet ligjit të vettingut. Kreu i avokatëve penalist për një javë është kualifikuar si një ndër 10 avokatët të cilët garojnë për të bërë pjesë e Këshillit të Lartë Gjyqësor, si pjesë e organeve të reja të drejtësisë. Pjesëmarrja për herë të parë shoqërisë civile në Këshillin e Lartë Gjyqësor do të jetë një garanci për gjyqtarët për të shmangur gjithë sulmet dhe presionet e politikës në gjyqësor. Unë mendoj që gjyqtarët do ndjehen të sigurt nga pjesëmarrja e shoqërisë civile në Këshillin e Lartë Gjyqësor për t'i dhënë një garanci që të gjithë gjyqtarët mos të punojnë më nën trysninë e politikës. Gjykata kushtetuese i ka lënë afat gjyqtarëve të paraqesin parashtrimet e tyre për padinë ndaj vettingut deri më 22 qershor, 3 ditë para zgjedhjeve që mbahen në vend. Ndërsa në lidhje me datën e shqyrtimit gjyqësor të kësaj padie, ende nuk ka një vendimarrje.